Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Të nderuar shikues, mirë se po takohemi. Sot me lehtë Zotit do të mësojmë një shkronjë të ri. Ju kemi ofruar fundit dhe tash i kemi vrejt të shkronja H, që gjuha arabe pas ka ma shumë se një shkronjë të për afert me qujtë. Sa haja i kishtë gjuha arabe? Tri haja. Edhe shkronjën të cilën do të mësojmë sot, është e dyta me e quajt, ose e ngjashme me një shkronjë tjetër, është shkronja T e dytë. Por nuk shqiptohet, sigurisht ajo të cilën e kemi mësu. Emri saj është Taun. Forma e saj kur ajo ndodhet e vetë me shqyqoni, është kësisoj. Nga lartë, shkojmë, dhe kështu. Në të shqiptuar, shiqani, dalën plotësisht prej asaj shkronjës të që kemi mësu ma herët. Më kuptoni? Ajo ishte, si në gjuhën shqipe, te, ti, tu, apo? Ndërsa kjo është shkronjë e rëndë. Fetha përmbi të nuk lexohet e, por lexohet a. Tenvini en, kur vjen mbi të, nuk lexohet en, por lexohet an. Prandaj, si shqiptohet kjo? Shiqoni mirë. Ta. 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 Jo to. Ta. A. Kur është shkurt? A. Kur është e gjatë? O. A kena përmena shtu? Ta. S'keni nevoj? S'keni nevoj? Mja bo ta. Faqet nuk fryhen. Por, ta. Ta. Shofim, shkronja të e vetme është kjo. Shkronja të e fillimit ka këtë formë. E ngjashme me këtë, por e ka dhe një viz lidhse që pranon të lidhet nga ana e majt e saj, për arsye se ndodhet në fillim të fjalës. Pastaj shofim se çfarë forme ka shkronja të kur ajo ndodhet në mes. I ngjan shkronjës të të fillimit, por se ka dhe një vizë lidhse nga ana e djathtë e saj që të tregon se lidhet nga të dyja anët. Dhe kështu shohim edhe se si lidhet ajo. Dhe forma e saj është e fundit. Që bjen, je të shkru kështu ho, e bën tën edhe vazhdan tutje. Duke mos i lën mundësi lidhje nga ona e saj e majt. Prandaj, pozita të regon, kjo është e vetme, nuk lidhë nga asë njëna onë. Kjo të regon se është në fillim të fjales dhe nuk pranon lidhje nga ona e djath e saj, por se pranon lidhje vetëm nga ona e majt e saj. Për dallim prej tyre, kërë ndodhët e mesit, i ka të dy krahët hapur dhe pranon lidhje nga të dyja anët, ndërsa e fundit pranon lidhje vetëm nga ana e djath e saj. Jemi të kjo? Po. Vazhdojmë tutje edhe shofim shkronjën të kur na vije e vokalizuar me fetha, kesra apo dhamme. Shkronja të. Kur është me fetha? Në të gjitha rastet e saj. E lexojmë ta. E lexojmë ta. Provoni? Ta. Jo ta. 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 Ashtu siç kemi thonë, të shkronjë ajn, edhe të shkronjë hë, edhe të gjitha shkronjët, mos e shtrëngoni fytin, pa nevoj, por natyrshëm. Shqiptani shkronjët natyrshëm. Ta. A, ha, e tjera dhe më thëmë, ta. Shkone atë të, kur është e vokalizuar me kesra. Në të gjitha
Pozitat e saj, ku ndodhet ajo në fjalë. Atë duhet ta shqiptojmë ty. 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 Natyrshëm, jo ty. Ty. Natyrshëm, ty. Ty. Ashtë. Shkronja të. Shkronja të. Kur është e vokalizuar me dhamme, në të gjitha format e saj, atë duhet ta lexojmë shkurt. Tu. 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 Gjitha prej tyre, detyrimisht, shkojnë bukur shumë. Shkurt. E kemi të qartë? Ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Te keni parasysh. Shkronjat e rënda, kur janë të vokalizuar me fetha dhe me dhamme, shqiptohen më rëndë. Ndërsa kur janë me kesra, shqiptohen shumë më lehtë. Ti. Në bëtë ti. Po ti. Ashtë ti. Ti. Vazhdojmë tutje edhe shofim shkronjën të. Kur na vje me tenvinin en. A mundet me ardhë në këtë formë? Mundet me ardhë, edhe pse kjo nuk është e natyrshme. E vetme, a mundet me ardhë në formën e fillimit tan, pasana duhet të vije edhe një elif tjetër. Shiqani, kjo viza nuk është elif. Kjo është pjesë përbërëse e shkronjës të. Prandaj, mos mendoni me përfundu me kaq, por se duhet pasaj edhe edhe një elef tjetër, po. Më pastaj, a mundet me ardhë në formën e mesit me të nvinin en? Po. Gjithë që si. Me të nvinin en? Gjithë që si. Kemi thënë të nvinin en, natyrshmëria jenë këto dyja. A mundet me ardhë në formën e saj të fundit me të nvinin en? Po. Mundet. Por se tash nuk ka vend për dy? Elifa. Po, për dy elifa. Ajo është e fundit për dallim prej kësona. Megjithëse kjo nuk vije, duhet natyrshëm janë këto dy raste më ardh me tenvinat en të të gjitha shkronjat. Natyrshëm. Vazhdojmë tutje dhe shohim shkronjën p. Forma e saj e vetme me tenvinin in. Mund të vije. A mundet më ardh? Po. Si lexojmë kjo me tenvinin en? Pan. Pan. Prandaj mos harroni gjithherë, fetha përmbi shkronjat e rënda lexohet a, përmbi shkronjat e lehta lexohet e, mbi shkronjat e lehta, tjene të vëmendshëm çfarë po thojmë, tenvini en, përmbi shkronjat e lehta lexohet en, përmbi shkronjat e rënda lexohet an, dhe shkronja t me tenvinin en bëhet tan, tan, me tenvinin in, tin. A mundet me në ardhë forma e saj e fillimit me tenvinin in? Jo, nuk. Asë njëherë. A mundet me në ardhë forma e saj e mesit me tenvinin in? Asë njëherë. Asë njëherë. Asë njëherë. A mundet me në ardhë forma e saj e tenvinit in? Po. Mundet me në ardhë. Mos harroni, kjo nuk është elif. Edhe një apo e ripërsërisim. Kjo viza nuk është elif. Kjo është pjesë përbërëse e shkronjës fot. Vazhdojmë tutje, shkronja të. E vetme, a na vije me të nvinin unë? Në disa rase. A? E vetme mundet me orë. Ashtu dhe ledzot të unë. Bukur. A mundet forma e soj e fillimit të vije me të nvinin unë? Asë një herë, ashtu si që nuk mundet edhe asë e mesit, por ajo duhet të jetë në tyshëm e fundit. Bukur, shumë, shumë bukur. Deri këtu, ka diçka të paqartë? Jo. Tenvinat, a zgjatën, a nuk zgjatën? Detyrimisht shkurt. Njëjtë, sikur se harekët apo vokalet, ashtu edhe tenvinat në mënyrë të detyrueshme duhet të jenë, shqiptimi i tyre duhet të jetë i shkurt. Vazhdojmë tutje? Po. Në rregull. Shohim shkronja P.
me damme dhe pasaj na vije wawi i pa vokalizuar dhe pa as një shenjë e cila e bën të lexohet. E kemi fjallën për wawin. Kur bashkohen këto dyja me këtë rast në dhoj vokali i gjatë u. Në këtë rast formohet vokali i gjatë u në shkronjën të, të cilën duhet ta lexojmë tu, ja? Tu, bukur shumë. Shkronja të, kur është e vokalizuar me kesra. Dhe pasaj, na vije shkronja jë. Pa fetha, pa kesra, pa damme, pa sukun, dhe pa asnjë shenjë e cila e bën të lexohet. Shkronjën jë, atëherë na jep faktikisht këtë për fundim, çka do me thonë, bëhet vokali i gjatë i në shkronjën të, dhe atë do të lexojmë të i detyrimisht gjatë, sa dy të takte. Shkronja të, me fetha, dhe pasaj na vije elifi pa kur farshenje, atëher na jep këtë. Shqyqoni, të, shqyqoni mirë, të plus elif. Jënë dy viza. Viza, që është pjesë për bërse e shkronjës të, edhe viza e elifit faktisht, e cila e bënd të lexohet gjatë. Po, gjatë. Sa dy takte. Sa dy takte. Dy takte, tham. Tu, tuti, përshem. Ashtë, bukë shumë. Vazhdojmë tutje. Shofim shkronjën të. Kër ajo ka sukun, kemi përmen në gjdo mësim, në gjdo shkronje, se sukuni nuk mundet me ardhë në fillim të fjales, por aji do të vje ose në mes, ose në fund. Pra ndaj detyrimisht, do t'i qesim diçka për para. Me këtë rast, qëfar bëhet? E ledzojmë natyrshëm. Elt. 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 Ashtu. Elt. Shofim shkronjën të, kur ka të shtyd. As të shtydi nuk vije në fillim. Prandaj ne poqesim elifin me fetha. Si bëhet realizimi i leximit të saj? Dëgjoni mirë. Dëgjoni mirë. Nga fetha shkojmë, qëndrojmë, e kapim shkronjën të, qëndrojmë pak në shkronjë. Edhe kjo duhet me qenë natyrshëm. Në shkronjë, jo në vokal, jo në zanore, jo në hareke. Qëndrojmë në shkronjë duke mos pas ndërprerje. Edhe vazhdojmë normal. Si bëhet, po e zëmë, nëse kishme qenë fjala kjo, do të lexohej elta, jo o. Julius, o është këtu, të vokali gjatë o. Kur është fetha, po e ri për sëris, nuk ka o, asë kun. Asë të këja, asë të këja, asë të asë një shkronjë tjetër, nuk ka o, fetha, po ka a. Ta, ka, e të ngjashme, kha, a. Ndërsa, kur bëhet vokal i gjatë, atëherë shëndrojt nga a në o. Tash nuk muna me e shqiptu, ta, po e shqiptojnë, to, jemi qartë? Ose e shkronjët e rënda më herët dhe tjera që do t'i marim pasoj, ko, su në thojmë, ka, se është gabim. Ko, ho, to, me këtë rast. Prandaj, si e lexojmë, e, ta, e, ta, e, ta, që ndrojmë pak në shkronjën të. Jo, nuk guxojmë të kemi ndërprerje. E, ta, une, po shkoj në formë shumë të ngadalsuar, që me qenë, që me qenë për juve maj kapshëm. E ta. E ta. Dëgjani? Një formë të gabuar, të të shqiptuarit, të të shtidit. E ta. Gabim. Pse gabim? Se e ndërprejmë fjallën. Prandaj fjallën nuk guxon të ndërprejet. Dëgjani formën tjetër, gabim të të shqiptuarit, me rastin e lidhës ku ka të shtid. E ta. Ka zgjat harekën, ndërsa nuk është zgjatje, zgjatja diçka tjetër. Duhet të qëndrojmë në shkronjë. Jo në hareke, jo në zanore, jo në vokal. Por duhet të themi et ta.
Elta. Pandërprerje. Bukur shumë. Edhe fundit fare në lidhje me shkronjën t është si na vije ajo e lidhur në fjalë ose e përdorur në fjalë. Nëse fjalën dëshirojmë ta fillojmë me shkronjën t, duhet të jetë forma e saj e fundit apo? Jo. Jo, jo. A vet nga emërtimi tregon se duhet të jetë forma e saj e fillimit. Forma e saj e fillimit është kjo. Bukur. Nëse dëshirojmë në fjalë që ta përdorim ose na nevojitet, detyrohemi ta përdorim shkronjën t, ama me të nuk fillojmë fjalën, edhe me të nuk mbarojmë fjalën, ajo duhet të jetë shkronja t e mesit. Aty ku jemi e bëjmë si sojë t. Dhe nëse dëshirojmë ta përdorim shkronjën t për të përfunduar fjalën, e përdorim të fillimit, apo? Jo, të fundit. Formën e saj të fundit, nga se aty përfundon fjala. Bukur shumë. E kemi bu zakon që të parën të vokalizojmë me fetha, të dytën të vokalizojmë me kesra, dhe të tretën të vokalizojmë me dhomme. Atë, këtë duhet të lexojmë kësisoj. Pa, ti, tu. Kemi të kjartë? Pa, ti, tu. Shkurt, detyrimisht. Keni diçka të paqartë në lidhje me shkronjën t? Jo. Keni ndonjë pyetje në lidhje me shkronjën t? Jo. Në rregull, nëse s'ka diçka të paqartë, atëherë fillojmë edhe lexojmë. Mundesh ta marr me fillu rreshtin e parë, lutem? Po. Hajde. Ta, ti, tu. Bukur. Ti, ta, tu. Bukur. Tu, ta, ti. Shumë bukur. Ert. Ilt. Bukur? Ilt. Bukur shumë, masha Allah. Minire? Ilt. Eltu. Bukur? Elti. Bukur? Eltu. Pan. Masha Allah. Bravo, shumë bukur minire. Mund vazhdo shenis? Po. Ten. Bukur? Ten. Bukur? Ta, ro, fe. Masha Allah. Ta, to, be. Ne, she, to. Masha Allah, masha Allah. Shumë bukur. Nida? Tu be lu të. Jë të fë. Ashtu? Jë hi të në të amën. Masha Allah. Shumë bukur. Shumë bukur. Gëzim? Shat ro hë vë të në. Vë të në. Këtë në të të. Te li au ve set me. Maşallah, bu kuşum. Albana? Se to ra. Ra be to. Bukur. Ti ne. Bukur. Toy ru. Bukur. E me to. Maşallah, şum bukur. Ka diçka të paqart në lidhje me shkronjën t? Jo. Në rregull. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën t. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And leave